Turqia ka njoftuar se ka paraburgosur rreth 35 militantë të dyshuar të grupit ekstremist Shteti Islamik gjatë disa kontrolleve në Stamboll. Policia kreu 41 bastisje në tërsi gjatë së mërkurës, raportuan media turke, duke konfiskuar dokumenta dhe materiale që zyrtarët thonë se kanë lidhje me organizatën terroriste. Asnjë informacion nuk është publikuar në lidhje me identitetin apo komsinë të paraburgosurve. ISIS është fajsuar për 6 sulme ndaj pozicioneve civile në Turqi gjatë 2 viteve të fundit. Natën e vitit të ri, një përkrahës i ISIS-it vrau 39 njerëz në një sulm me armë zjarri në një lokal natë të Stambollit.